Që këta shteta që kanë një ta, që, që kanë instalu ta sistemin e kufër, sistemin e zot shetanit, sistemin e iblis, në shtete islame, që s'kena mo shtet islame, shteti i kalifatit, shteti në princip Kur'an dhe Sunna, e këta janë këtë tavahid, e këta janë këtë apo këta shtetat, ku janë kon shtetat islame, këtë njerëzit që kanë shkojnë vojtojnë, i ndihmojnë me marketing, me, me reklame, me pare, që i hapën fuqinë, këta me, me leju ligja, këta janë kufar, këta janë bashkë një pjesë e xhenemit, qëtu me, me vdek këta vdesin se mushrikun, se kufar, se Allahu i mundet me ja fol shirkën e kufër, nëse janë gjallë, sa o njeri gjallë, sa ta ka shpirtin njeri, sa, sa nuk ka vdek, ai mundet me kërku falje Allah, Allahit me kërku lutje, që ka bo shirk dhe me hi në iman, sa ta gjallë, sa ta si jetë, se Allahu i këtë mundet me falë gjynajet, kufër dhe shirk dhe gjynajet tjerat.